Kështu që nëse ajo tepric është si rezultat i bakshishit, them që shitësi ju len më shumë se është çmimi, atëherë prap ju nuk keni drejt ta merrni atë drejt për drejt, për arsye se përderisa jeni të obliguar edhe ju merrni rrogë për atë shitje, atë bakshish drejt për drejt duhet keni një leje, qoftë edhe të përgjithshme nga ana e pronarit apo personi që ua ka dhënë atë punë, që t'ju lejohet ta merrni. Nëse ai po pavarësisht nëse ti je punëtor edhe je i ngarkuar me shit një mall, atëherë nëse ti e shet atë mall në një shumë edhe dikush t'jep ty ndonjë dhuratë, ajo dhuratë ju ka ardhur juve jo pse ti je aty, apo jo për shkak të personalitetit tënd, po është si rezultat i asaj mundësie që ju ta kryeni atë punë. Dhe përderisa gjatë kryes së asaj pune juve paguheni, atëherë ai pagim shtesë që ju po e fitoni, duhet ta merrni në duke pas parasysh dakordimin apo pëlqimin e personit që juve ju ka punësu aty, apo pronarit të që juve punoni tek ai. Kështu që duhet patjetër ta informoni pronarin edhe tregoni se nga njëherë në ndonjë rrethon ndodh me marr në një bakshish dhe të kuptoni se a është i kënaqur ai, a u alejon apo jo. Nëse nuk u alejon, atëherë ju nuk keni drejt me marr atë, për arsye se që shtash pak më herët ajo mundësi e marrjes asaj paraje është si rezultat i atij vendi punës që ju e keni fituar dhe për të paguani. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë me një hadith: "Hadaya umal ghulul." Marrja e dhuratave nga ana e personave që janë ngarkuar me një punë, që edhe paguhen për të, nëse marrin shtesë ndo një dhurat për atë punë të cilën e kanë bërë, atë nëse e marrin pa lajmërimin apo pa mbikëqyrjen e pronarit të asaj pune apo personi i cili është përgjegjës mbi atë punëtorin, atëre ajo nuk kupton edhe një formë e tradhtisë dhe nuk duhet me bërë këtë. Prandaj themi nëse është mundësia e bakshishit, atëherë duhet të lajmëroni pronarin dhe ta diskutoni këtë. Nëse ai thot nuk prish punë, atëherë mundeni ta merrni.